Studimi i fundit, si të mbani larg diabetin me një gotë qumësht. Pirja e qumështit në mëngjes zvoglon rrezikun e obezitetit dhe diabetit të tipi 2, sugjeron Hulumtimi. Shkencëtarët në Kanada gjetën në qumësht sasi të larta proteinash, të cilat nëse konsumohen në mëngjes ulin nivelet e sheqerit në gjak dhe oreksi në kohën e drekës. Qumështi përmban proteina, të cilat lëshojnë hormone që ngadalësojnë tretjen. Nivelet e larta të proteinave i bëjnë njerëzit të ndihen të ngopur për më shumë kohë. Profesor Douglas Goff, zbulimet e cilit janë botuar së fundmi, tha: "Sëmundjet metabolike janë në rritje globalisht, me diabetin e tipi 2 dhe obezitetin si shqetësime kryesore në shëndetin e njerëzit." Profesori tha se ky studim konfirmon rëndësinë e qumështit në mëngjes për të ndihmuar në tretjen e ngadalshme të karbohidrateve dhe niveleve më të ulta të sheqerit në gjak. Profesor Goff shtoi se ky studim konfirmon rëndësinë e qumështit në mëngjes për të ndihmuar në tretjen e ngadalshme të karbohidrateve dhe niveleve më të ulta të sheqerit në gjak.